Komisioni i posaçëm për reformën zgjedhore nisi këtë të martë punën për të bërë kirurgjinë e radhës në kodin zgjedhor, që në seancën e parë pati 2 propozime nga anëtarët. Majoranca kërkoi që të përdorin inteligjencën artificiale në numërimin e votave, ndërsa nga opozita kërkuan që edhe KQZ të përbëhet nga prokuror dhe gjyqtar të vetuar. Sot flasim për inteligjencë artificiale, vetë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve pati mundësi që të testonte një element në zgjedhjet e pjesshme, por duhet që të jemi dhe ne larg pamës për të parë se si mund përfshihen këto procese edhe sa i përket numërimit apo edhe analizimit të votës në korale, gjitha këto, të numërimit votës gjithmonë korale. Pse ta kemi nga partitë politike antarët e KQZ-s, të KAS-it, të rregullatorit? Bëheni me gjyqtar, bëheni me prokuror, me qenë se keni bërë reformën drejtësi, janë njerëz certifikuar, hajde ta bëjmë. Propozimet e deputetëve do të shqyrtohen në momentin që do të vinë draftet përkatëse të palëve, ndërsa 2 bashkëkryetarë, Damian Gjiknuri dhe Oert Bylukbashi, kërkuan që të përfundojë puna brenda 9 muajve dhe me konsensus gjithëpërfshirës. Duke shpresuar që kësaj here të bëjmë një reformë reale, të plotë, konsensuale, siç kemi arritur të bëjmë dhe në vitin 2020 apo në vitin 2012, pse jo dhe para një viti e gjys, kur arritëm të gjejmë konsensus, pavarësisht se jo në suazën e një komisioni të reformës, por gjetëm konsensus ndërpartijak të kemi një ligjë zgjedhor të reformuar deri në mesin e vitit tjetër, me qëllim që të jepet kohë institucioneve, qoftë për zgjedhjet vendore, qoftë nesër dhe për zgjedhjet e përgjithshme, që të kemi një bazë të mirë solide ligjore, siç edhe sot e kemi, por më të përmirësuar dhe me standarde më të mira, por mbi të gjitha me rregulla të gjithë pranuara nga të gjithë. Nëse këtu ka konsensus, duhet të shkojë deri në fund si e tillë pa përdorur shumicën e cilësuar. Këtë po kërkon edhe Parlamenti Evropian, po kërkon dhe Komisioni Evropian, pra e kërkon dhe normaliteti dhe tradita e suksesshme e Komisionit më parë. Komisioni miratoi këtë të martë edhe ndihmën nga 4 ekspertë, 2 nga Shumica dhe 2 nga Pakica, ndërkohë që do të kërkojnë edhe ndihmën e OSBE-ODIHR.